Të shtënat me armë zjarri terrorizuan kalimtarë dhe studentët pranë Universitetit Luiq Gurakuqi në Shkodër. Sipas policisë së qytetit Verior, objektivi të shtënave ishte një 17 vjeçar. Fatmirësisht, nga sulmi me armë nuk pati asnjë të lënduar. Nga hetimet e para rezulton se ngjarja ndodhi pas një konflikti të çastit mes dy të rinjve. Autori është identifikuar dhe shpallur në kërkim nga uniformat blu.